Të premtën mbrëma u mbajt koncert memorial kushtuar Vincent Sigjinit. Në këtë mbrëmje koncertale u shpalosën disa nga veprat më të zgjedhura të Gjinit. Këto vepra u interpretuan nga kori dhe orkestra e qytetit, si dhe nga solistët Venera Imeri, Rezarta Ramadani, Urim Salihu, okteti i qytetit në piano Fjorda Veizaj nga Tirana, në ndirigjimin e profesoreshës Lindita Isufi. Koncerti sonte është organizuar në kuadrët aktiviteteve të shumta të 150 vjetorit të stabilimit të qytetit të Ferizet, ndërsa mbahet në përkujdesin e veçantë të kryetarit Agim Aliu. Spari do doja të shpalos para jush pakës dhënë biografike për kompozitorin e pedagogun ton të famshëm. Vincent Sigjini ka lindur me 22 janar të vitit 1935 në Ferizaj. U diplomua për teori dhe pedagogji muzikore në Akademinë e Muzikës në Beograd. Në Shkup studioj dhe u diplomua për kompozim, kompozitor, pedagog dhe autor i një varg veprash të gjinive dhe formave të ndryshme muzikore. Gjini i takon gjeneratës e parë të kompozitorve akademik të Kosovës. Pavarësisht nga fillimet, disi dvona krijuese, ai arriti të krijonte një numër të konsiderueshëm veprash të formave të ndryshme të muzikës serioze, midis cilave bëjnë pjesë tri simfonit, simfonieta, kantatat, sonata për violin e piano, variacionet për klarinet e piano, cikli i vogël i këngëve solo letrat, disa këngë korale për punime e stilizime. Kritikët kanë konstatuar se faktura e veprave të tij simfonike është e qartë, me simetri dhe ekuilibër klasik, me harmoni neoromantik, me përdorim të shpesh të bazës tonale, modale dhe mjaftëherë me tingëllim të melosit popullor shqiptar. Është gjithashtu autori një numrit konsiderueshëm veprash muzikës kishtare, kompozitori dhe profesori Vincent Sigjini. Është autori librit briljant për lëndën e harmonisë për studentët e Fakultetit të Arteve, e ku për shumë vite e ligjëroi këtë lëndë. Veprat e tij janë ekzekutuar nga solistët e ansamble të ndryshme, duke filluar nga Orkestra Simfonike Radiotelevizionit të Prishtinës, Filharmonia e Tiranës, e Kosovës, e Beogradit, e Maqedonisë, madje veprat e tij janë interpretuar edhe në Kroaci, Angli, Norvegji, Gjermani, Rumani, Zvicër, Austri e Amerikë. Arti krijues i kompozitorit Vincent Sigjini konsiston në krijimin e shumë parametrave artistike. Punoi kryesisht si pedagog në Shkollën e Lartë Pedagogjike, Dega e Muzikës dhe në Akademinë e Arteve. Sigjini i takon gjeneratës së parë të kompozitorëve akademik të Kosovës. Në vitin 2020, Qeveria e Kosovës nderoi kompozitorin dhe pedagogun Vincent Sigjini me çmimin për veprimtari jetësore Niket Dardani.